Kristian Shpendi, me shumë gjasa ka mbyllur sezonin e fundit me Çezenën. Sulmuesi i Kombëtares tregoi veten prej dy sezonesh në Serinë B dhe tashmë është gati për hapin e madh në karrierë. Gjasat janë të mëdha që kartoni i Shpendit të shitet në Seria A. Pas interesit të Lazios dhe Torinos, një tjetër klub italian është shfaqur në skenë. Bëhet fjalë për Bolonjën, që e mbylli edicionin në vendin e tetë. Pasi mbetën pa Europë, synimi është që të ndërtohet një ekip konkurrues në edicionin e ardhshëm. Ky ishte sezoni i dytë që Shpendi është golashënuesi më i mirë i Çezenës. Me më tepër se 10 gola të shënuar, mund të thuhet se bëhet fjalë për një nga lojtarët më efektivë në Serinë B. Kontrata e Shpendit vlen deri në vitin 2028, ndaj dhe klubi italian nuk duket se do heqë dorë lehtë. Stiven Shpendi ishte heroi i Empolit në këtë sezon. Dje, shënoi dy gola për t'i siguruar klubit mbijetesën në Serinë B, ndërsa mjaftoi barazimi 2-2 ndaj Monzës. I pari erdhi pas 32 sekondash lojë, ndërsa më vendimtari në minutën e 91-të. Shpendi e mbylli i treti në renditjen e golashënuesve me 15 gola. Pas ndeshjes, i emocionuar, tha fjalën e tij. Çfarë emocionesh, çfarë ndjenjash për këtë mbijetesë të arritur kështu. Ishte vërtet një mbijetesë e pabesueshme, ndiem emocione shumë të forta. Luftuam kaq shumë për të arritur këtë qëllim dhe arritja kështu na bën vetëm të festojmë në maksimum, me lumturinë më të madhe. A mund të na tregoni pak edhe se si shkoi festimi në dhomën e zhveshjes? Festimi po shkon vërtet mirë, po festojmë si të çmendur në dhomën e zhveshjes sepse vuajtëm shumë, siç thashë më parë. Dhe edhe tani, pas kësaj interviste, do të vazhdoj të festoj me ta sepse e meritojmë. Të gjithë këta shokë skuadre e meritojnë për sa shumë kemi vuajtur këtë vit. Çfarë mendoni se bëri ndryshimin në gjetjen e energjisë, forcës, zgjidhjeve për të dalë nga një situatë e vështirë? Jo. Ishte padyshim thelbësore që biseduam me njëri-tjetrin kaq shumë herë për të arritur në një pikë ku i dhamë vërtet njëri-tjetrin forcën, të gjithë së bashku. Gjë që donim të bënim, të luanim si ekip, jo si individë. Të ndihmonim vërtet njëri-tjetrin në këtë. Kjo bëri ndryshimin në këto ndeshje finale dhe ne dhamë gjithçka. Shënuat 15 gola. Çfarë mësoni nga ky sezon? Jam vërtet shumë i lumtur me sezonin tim për sa i përket shënimit të golave dhe pastaj sigurisht shënimi i këtyre dy golave sot pasi bëra gabime javën e kaluar ishte pikërisht ajo që doja, sepse gjithë javën kam punuar për të rifituar përgjegjësinë për këtë ndeshje pas gabimeve të mia dhe nuk mund të kisha kërkuar asgjë më të mirë. Cila ishte gjëja e fundit që ju shkoi ndër mend kur e patë topin të shkonte në rrjetë? Epo, gjëja e parë që mendova ishte nëse do të kishim qenë të sigurt me këtë gol. Sinqerisht, po pyesja veten nëse ishte një vendim për pozicion jashtë loje. Nuk e di. Sapo gjyqtari sinjalizoi, menjëherë pyeta stolin se cila ishte renditja, nëse ishim të sigurt apo jo. Pra, kjo është gjëja e parë që më shkoi ndër mend.